U hodhë në gjyq pasi u bë pjesë e programit të dashurisë, edhe kishte kontrat me një tjetër emision. Bruno thyen heshtjen dhe flet për herë të parë. Ditëve të fundit, Bruno Shemsho ishte kryelajm i medjave roz. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi u tha se hodh në gjyq për prishje të kontratës me emisionin Love Story. Sipas medjave, ishte producentja Vera Grabocka, ajo që kishte hedhur në gjyq konkurentin, pasi ky i fundit fillimisht kishte firmosur një kontratë për të qenë pjesë e programit të saj, ndërsa kishte kthyer pas kontratën duke u bërë pjesë e një tjetër formati, atij të emisionit të dashurisë në Top Channel. Pas bujës, më në fund ka reaguar dhe Bruno duke thyer heshtjen. Ai ka mohuar lajmet duke shkruar gazetarit Olti Curri. Shumë jashtë loje me këto. Ti pas kanë dhënë informacionet gabim Olto, i shkruan Bruno, ndërko Olti e pyet sërish, a është në gjyq dhe ai prap mohon duke thënë se kush i hedh këto lajme. Ndryshe Bruno është nga djemt më të pëlqyer brenda programit që nga fillimi ai ka realizuar disa takime me vajzat ndryshme.